Hej, kush ta dje? Më duhet të iki. Mbretëria e fuqishme e Lados ishte dikur shtëpia e njerëzve dhe mutantëve. Gjithë taktika e fuqisë së pamas të mutantëve, njerëzit ngritën në luftën kundër tyre. Të pushtuar nga armët e forcat njerëzore, mutantët u mundën dhe duhet të iknin nga përndjekja njerëzore. Rriquni, të gjithë rriquni. Gjithë paqes së begate e Lados, mbretërit e mbretëreshë mirëpritën një antare të re, princeshën Kalista. Princeshë Kalista, do t'i tajoj që do të vazhdoj trashëgimin time dhe do të ndërtoj mbretërinë e fortë të Elados. Kalista u rit me shpresën për të vazhduar suksesin e mbretërisë. Çdo ditëlindje është e njëjtë, nuk ka asgjë ndryshe. Kalista mendoi se datëlindja e saj e 10 nuk do të ndryshonte nga vitet e mëparshme. Por diçka e papritur ndodhi dhe ajo nuk e fsheu dot abin e saj. Oh wow! Mund ta kontrolloj ujin? Duhet t'u tregoj prindërve për këtë. Kalista vrapoi emocionuar për të gjetur mbretin dhe mbretëreshën. Por ata ishin të zënë me punën e mbretërisë. Mos mendoni se mund na shkatronin e mutantët duke bërë këtë. Largojeni te. Ju njerëz do të paguani për atë që keni bërë. Kalista tani e dinte se mbretëria e Lados nuk i mirëpriste mutantët. Se kapët atë mutant, mami dhe babi? Gjithë mutantët janë shumë të këqinj. Pra ne duhet i kapim ata. Një ditë edhe ti do të marrësh përsi për këtë detyrë dhe do të ruash paqen për mbretërinë e Lados. Kalista e vogël bëri me kokë ndaj mësimeve të prindërve të saj. Megjithatë, ajo nuk mund ndalonte së menduari për fuqinë e saj të pazakontë. A është vërtet kaq e keqe kjo fuqi? Një ditë, ndërsa Kalista po ecte në kopshtin mbretëror, erdhi një stuhi i shiu e papritur, ajo nuk kishte kohë të vraponte për strehin. Duke përdorur fuqinë e saj, Kalista kontrolloi pikat e shiut që të mos e prekin. Ajo gradualisht e kuptoi se fuqia e saj pazakontë nuk ishte aq e keqe sa i kishin thënë. Gatere tutje, çdo ditë Kalista fshehurazi praktikonte fuqinë e saj në banjë. Dhe ajo u bë gjithnjëherë më e fortë. Gjatë ditës, Kalista ishte një princeshë që respektohej nga shumë njerëz, por kur ishte vetëm, ajo e përdorte fshehurazi dhe kënaqej me fuqinë e saj. Sigurisht, Kalista nuk donte të vazhdonte të fshihte forcën e saj. Baba, pse nuk bëjmë paqe me mutantët? Bi, a e di se çfarë po thua? Njerëzit e mutantët nuk mund jetojnë kurrë së bashku. Se jo, është e qartë se ne mund të... Njerëzit e mutantët nuk mund jetojnë kurrë së bashku. Baba i yt ka arsyet e tij për ta bërë këtë. Nuk e kuptoj, se njerëzit e mutantët nuk mund jetojnë së bashku. Në të kaluarën, lufta midis njerëzve dhe mutantëve zjati shumë. Dhe njerëzit bën shumë përpjekje për të ruajtur paqen që kanë tani. Pra detyra jonë është të mbrojmë paqen dhe lumturinë e njerëzimit. Kjo nuk është paqe. Çfarë kanë kaq të keqe fuqitë e mutantëve? Pse prindrit e mi kundështojnë kaq shumë idetë e mia? E zemëruar me prindrit e saj, Kalista vendosi të ikte nga pallati. Pa nuk shkon me ty. Ne jemi shumë të ejtur. Duke dëgjuar këtë, Kalista mori shpejt një tas të thyer dhe përdori fuqinë e saj për ta mbushur me ujë. Edhe pa mutantët, njerëzimi nuk është plotësisht i lumtur. Pas një ditë largimi i fshehurazi, Kalista u kthye në banjin e saj. Si zakonisht, ajo u përgatit për të bërë një banjë. Por më pas, vuri re diçka të çuditshme në trupin e saj. Pjesa e vogël e trupit ishte transparente si uji. Duhet të jetë një shenjë fuqisë time. Një ditë, Kalista takoi një djalë të ri shumë të dyshim. Pamjet i misterioze e bëri atë të dyshonte.
Për ta konfirmuar dyshimet e saj, Kalista vendosi ta ndiqte. Duke parë një shpellë përpara, Kalista hezitoi për një moment, por megjithatë vendosi të hynte brenda. Pamja brenda ja biti shumë Kalisten. Ajo kurrë ishte parë kaq shumë mutant më parë. E po mirë, duke sikur kemi një vajzë të humbur këtu. Unë, edhe unë një mutante jam. Një mutante? Cila është fuqia jote, vajzë? Pra ti e një nga ne, mirë se vjenë. Shpella me mutantë ndryshëm, bëri Kalista në ndije si ku kishte gjetur vendin ku i përkiste. Kalista shpesh shkonte fshehurazi në shpellë. Ajo dhe mutantët aty mund të përdorni fuqit e tyre pa u shqetësuar se do të zbuloheshin. Kalista, çfarë nuk shkon me shpatullën tënde? Se është me madhe. A ka ndonjë problem? Nuk është asgjë, thjesht. Mos u shqetëso, është normale kur ke fuqi mutantësh. Pastaj Maximus i tregoi Kalistës kraunën e tij, i cili kishte një ollë të djegur në lëkur. Duke parë kraunën special të Maximusit, Kalista u ndje lehtësuar. Megjithatë, Arnoldi nuk mendoi kështu. Fytyra e tij tregonte shqetësim të thellë. Kohët e fundit, Kalista po sillet shumë çuditshëm. Kalista. Sillja dyshim dhe Kalista se bëri mbretëreshën të dyshonte. Ajo vrapoi në dhomën e vajzës së saj. Pikërisht kur Kalista u kthye nga shpella, pa e ditur se nëna e saj ishte, si zakonisht Kalista hoqi mantelin dhe u përgati të ndronte rrobat. Oh! Kalista! Çfarë po ndodh? Kalista nuk mund të shpjegonte, ajo mundi vetëm të triqej mbrapsht, duke përpjekur të qëndronte larg nënës së saj. Princesha Kalista e dinte se nuk mund ta fshihte më, e vendosi të ikte nga pallati. Kalista, roje, mbani princeshën Kalista. Për të shpëtuar një kesë rojeve, Kalista krijoi shpejt një mur ujor midis saj dhe tyre. Por muri nuk mund të qëndronte për shumë kohë. Kalista ishte shqetësuar se çfarë të bënte më pas, por pamja Arnoldi zgjidhi gjithçka. Muri toksor i krijuar nga Arnoldi blokoi shpejt rojet mbretërore. Të dy vrapuan me shpejtësi thellë në pyll. Je lënduar? Jam mirë. Më lejo të kontrolloj. Kalista, trupi jot. Nuk është serioze. Maximus tha se është normale. Nuk mendoj se kjo është normale. Kam frikë. A ka ndonjë problem? Kam frikë se nëse vazhdon të përdorë fuqit tënde, trupi tënd do të kthehet në ujë shpejt. A do të thotë kjo që nëse vazhdoj të përdorë fuqit e mia, do të zhduken? Atëherë nuk do të përdor më fuqit e mia. Në ngërkimin e pandërperë të rojeve mbretërore, Kalista mund të fshihej vetëm në shpellën e mutantëve. Mutant, është koha që ne të luftojmë për lirinë tonë.
luftojmë? Çfarë do të thuash? Sigurisht, ne do të luftojmë njerëzit për të rifituar lirin ton. Kalista tani e kuptoi se kjo shpellë ishte vendi ku Maximus po ndërtonte ushtrinë e tij. Lufta nuk do të sillë asnjë rezultat. Mund të gjejmë një mënyrë tjetër për të negociuar me njerëzit. Jo vetëm Kalista, por edhe Arnoldi dhe disa mutantë të tjerë kundërshtuan luftën. Duke se ka disa të pabindur, mbyllini ata. Por gjithçka të kenë mbaruar, ju do të më falenderoni. Çfarë duhet të bëjmë tani? Nuk kemi forcë të shpëtojmë. Duhet të ketë një mënyrë. Më lër mua. Si e bëri këtë? Metali vjen gjithashtu nga toka. Duke ikur nga burgu, Kalista dhe mutantët e tjerë vrapuan shpejt në pallat. Kur mbritën, banorët e Elados ishin në kaos. Kundër fuqisë së mutantëve, ushtarët po dobësoheshin. Maximus, ndalo tani! Rota e tretë. Nuk më besohet që keni ikur nga burgu. Nuk mund të më ndaloni. Kalista, largoj shpejt mbretin dhe mbretëreshën nga këtu. Kalista i mori shpejt prindrit e saj në kështjell. Zitoni brenda! Përballë fuqisë së pamasë të Maximusit, grupi mutantëve gradualisht nuk mund të rezistonte më. Do t'ju mbajtë të dy vetë të sigurt. Maximus, ndalo tani! Kalista, jo, do të zhdukesh, ndalo! Por Kalista nuk e dëgjoi Arnoldin. Ai kthe trupin e saj në ujë dhe nxitoi drejt Maximusit. Sapo Kalista përqafoi Maximusin, lagët e tij u shuan. Maximusi gradualisht dobësua dhe pranoi humbjen. Pa udhëheqjen e tyre, mutantët e tjerë ishin friksuar dhe të hutuar, duke mos ditur se çfarë të bënin. Edhe nëse u zhduken, mutantët do të fitojnë lirinë e tyre. Të premtoj, mutantët do të kenë lirinë. Babi, mami, e shihni, mutantët nuk janë të këqinj. Po, mutantët nuk janë të këqinj. Kalista, ne kuptuam gabimin ton tani. Baba, të lutem ndërtoje Eladon një mbretëri ku njerëzit edhe mutantët mund të jetojnë në paqe. Mirë, jam dakord me ty. Pal dëshirës e Kalistas, Elado u bë një mbretëri e lirë si për mutantët ashtu edhe për njerëzit. Kalista u shpall si heroina që vendosi paqen e mbretërisë. Kalista, sakrifica jote nuk do të jetë kurrë kot. Faleminderit shumë, heroina Elados. Para, bukuria apo fama, janë të gjitha gjëra të rëndësishme. Shumë njerëz duhet të punojnë fort për të fituar. Por ka pasur një pasqyrë. Nëse dikush e shikonte atë, do ta ndihmonte atë të harronte të gjithë trishtimin e realitetit. Për të hyrë dhe jetuar në një botë me atë që ata kërkojnë. Ha, Eija, më lejo të ndihmoj. Nuk e moj mend sa kohë kam qenë në këtë pasqyrë, vetëm di si të mbijetoj. Duhet të bëj shumë shpirtra që hyjnë. O zoti im, çfarë është kjo? Nuk ishte shumë njerëz që mundi shpëtonin tërheqjes së pasqyrës së keqe. Në fakt, gjërat brenda pasqyrës janë thjesht iluzione. Nga jashtë, trupi atyre pa shpirt qëndron ende në këmbë, pa kuptim. Nëse nuk do dilni në kohë, trupi do të thahet me kalimin e viteve. Çfar? Nuk bër asgjë. Jo un. Edhe një herë, nuk ishte shumë njerëz që mund t'i ignoronin tërheqjen e pasqyrës. Dhe ky kalor si i ri nuk dukej se ishte përjashtim. Hey, djalosh i ri,
Hyr këtu dhe unë do të plotësoj dëshirën më të madhe. Wow, njeriu më vendimtar që kam takuar ndonjëherë. Më thuaj, çfarë dëshiron më shumë? Çfarë? Ti je i çmendur. Duhet ta kemën për shokët e mi që u lënduan nga ti. Oh, e kuptova. Megjithatë, nëse ma merr jetën, bota në të cilën po qëndron gjithashtu do të shpërbëhet. Jo vetëm ti, por as shpirtrat nuk mund të shpëtojnë. Po më kërcënon? Në si mënyrë? Nëse ma fal jetën, do të çoj në kullën e lashtë për të hapur portën për të rikthyer shpirtrat në botën e jashtme. Dukej se të tjerët ishin aq të rëndësishëm për të, gjë që e bëri me njerë këtë kalorës të pranonte, të besonte gënjeshtrën time të pabesueshme. Po, e drejtë, kjo ishte një gënjeshtër, as unë nuk dija shumë për këtë kullë. Në të kaluarën, qëndroja gjithmonë pranë pasqyrës, kështu që ishte e pamundur për mua, të parashikoja kurthe në rrugë që mund të ishin kaq të tmerrshme. Sa me fat që shoku im ishte një luftëtar kaq i aftë. Falti, ishim ka përcyer shumë kurthe, njëri pas tjetrit. Faleminderit. Mos e përmend, nëse zhduke shpejt, askush nuk mund të më tregoj rrugën. Sa zemër e ftohtë. Nuk e dija pse zemra ime po dridhej ashtu. Ndoshta kishte shumë kohë që askush nuk kujdesej për mua në botë. Gjatë rrugës, unë po gjatë i shpegoja se në fakt nuk jam pronarja e kësaj pasqyre. Dhe dëshira për të larguar ose jo nga pasqyra varej nga vullneti i secilit individ. Mos më fajsoj që nuk të kam mjaftuar paraprakisht. Nëse qëndron shumë gjatë në këtë botë, nuk mund të gjesh rrugën për të dalë. Edhe çfarë? Këtu mund ta gjesh çka që dua. Nuk ka asgjë të mirë atje. E di? E po me lakmi dhe egoizmin e tyre, ata së shpejti do të përballen me fatkeqësinë edhe pa mua. Oh, pra ti dhe miqtë e tu keni një marrëdhënie vërtet të mirë, a? Do të doja që dikush të mund të bënte gjëra për mua, pavarësisht nga një rrezik i tillë, ashtu si ajo që ke bërë. Asgjë mund të kujtoja se kush isha dhe si ushnërova në këtë. Ai nuk mu përgjigj, as edhe një fjalë, por nuk e dija nëse imagjinoja apo jo. Por në pjesën tjetër të rrugës, Luisi, e po emri ati kalorësi, më trajtoi më butësisht. Ti je i pari që po më trajton mirë në këtë mënyrë. Kur më në fund arrim në bazën e kullës, ajo që na preti ishte një përbindësh i formuar nga ambicia e shpirtrave. Ai mbante një rruzull të madh që mbylli të gjithë shpirtrat që ishin zhytur në botën e pasqyrës. Të shkoje para? E di që nuk jam as rivali ai ti. Ti je zgjuar. Një demon pasqyre punon së bashku me njerëzit? Sa emocionuese. Le të shohim se me çfarë ambicies lidhet ky njeri. Krenarin, bukurin, apo parat? Përbindësh i gradualisht u çmend nga fakti se zinxhiri i tij, çfarë do forme të ishte, nuk mund ta lidhte Luisin. Prandaj ai u kthye shpejt në unë. Vetmia dhe dëshira për t'u dashuruar është dobësia që më lidhi me zinxhirin e dashurisë. Clara, mos u shqetëso, unë do të shpëtoj. Jo, nuk do të ndihmoj. As përbindësit është e vetmia derë për t'u larguar nga kjo botë. Ti je ti. Në të njëjtën kohë, unë kërkova mënyrën për të joshur përbindësin më larg, duke i dhënë një shans Luisit. Por ai nuk e bëri. Unë kam dobësinë tënde. Për shkak se përbindësi donte të kapte Luisin, ai vendosi të më lironte. Nuk mund ta besoja që Luisi u kap këtë herë. Ai a dinte të dashuronte? Por nuk e kisha kuptuar se çfarë po ndodhte. Luisi do të kishte përdorur forcën e tij të fundit të më mbrojtur dhe do të më shpynte nga dera. Sytë e mi u erësuan, dhe parë busjeshin e fundit të zymë të njeriut më të mirë në botë. Ndonë se kisha shpëtuar nga përbindëshi, zemra mu thye duke menduar se nuk do të shija me Luisin. Nuk ishte rrugë tjetër. Unë theva pasqyrën pranë,
që do thotë se po të thyej pasqyra, me shumë gjasa do të më shuhej shpirti. Sa po pasqyra u thye, Luisi u zgjua. Klara, Klara! Luis, mos u shqetëso për mua. Ti je një person i mirë. Mos lejo që asgjë të ndikojë në mirësinë tënde. Mos më kujto. Unë jam e keqja e gjithë kësaj historie. Ky është vetëm një dënim. Jo, Klara, jo. Aha. Pjesët e pasqyrës që kishin depërtuar nga gjaku u bashkuan papritmas, duke formuar një pjesë të vogël pasqyre. Papritmas u bë një pasqyre dyanshme, duke treguar Luisit se isha mbyllur në kalane pasqyrës. Doli që kur pasqyra të shkatërroi, demoni pasqyrës nuk do të zhdukej, por do të kthehej në këtë kështjellë. Klara, më prit. Do të shpëtoj patjetër. Mirë, unë të besoj. Oh, ai je i sigurt? Është ai, demoni pasqyrës. Më i poshtri nga të gjithë demonët. Para se të mbrij Luisi, duhet të mbroj veten. Thellë brenda pyllit të lashtë, ku pemët ishin të lashta dhe të fuqishme, dhe kafshët të kishin migruar në vendet tjera, ekzistonte një krijesë veçantë. Një hibrid midis njeriu dhe një gjarpri. Ajo ishte perëndesha e gjarprit, Medea. Bukuria e saj magjepste këdo që e vështronte, duke i lënë të mahnitur plotësisht. Për të ruajtur joshin e saj, Medea si u deshte të rishte e shpirtrat të rinjve që ra në grackën e saj të dashuris. Me dëshirë të ofroj zemrën time. Në atë moment, Medea do të athiste plotësisht shpirtin, duke bërë atë të duke gjithnjë më të re dhe më të bukur. Deri sa një ditë, ndërsa Medea po kërkonte prenë e saj, qëndro larg. Medea vuri re të riun, duke u sulmuar nga një gjarpër elmues. Jo me siguri të jetë një kafshate e shijshme. Ndërsa ajo u afrua, gjarpri u largua më njëherë. Faleminderit që më shpëtove. Unë jam Liam. Jam mjaft i pashëm. Ku po shkon? Liam shpjegoi se po eksploronte me gjysmën vllajën e tij Rikin dhe u shpërndan papritur. Nga ana e Rikit, ai kishte lënë Liamin, kishte dalë nga pylli dhe i lumtur ishte kthyer në kështjellë. Është duke u rresuar. Të duhet të vish në shtëpinë time. Nesër në mëngjes do të drejtoj nga këtu. Liam nuk kishte zgjidhje tjetër veç se ta ndiqte. Me të arritur në shpellën e saj. Medea e largoi shpejt shërbëtorët. Mirë se erdhët. Dërka të ndë të pretë. Unë tashmë jam i ngopur. Kam diçka për të dërfyer. Më pëlqen ti? A do të më japësh zemrën tënde? Jo. Askush më parë nuk i kishte rezistuar joshjes së Medeas. Liam i u largua në eshtje dhe fjeti i qetë në një cep, duke i njëruar zëmërimin e Medeas. Të nesërme në mëngjes, kur Medea u zgjua, ajo nuk e gjeti askund Liamin, vetëm një letër falënderimi ku thuaj se ai do të gjente rrugën e tij për të dalë. Medea doli me nxitim jashtë dhe gjeti gjurmët e Liamit. Ajo i ndoqi më njëherë. Ajo vazhdoi të ecte dhe të ecte, derisa u errësua dhe pa një kështjellë të madhe përpara. Këtu je. Nuk mund të shpëtosh tani, Liam. Ndërsa Medea i rrif sheurazi në portën e kështjellës, u zbulua nga dy roje. Ajo i nënshtroi shpejt. Ndërsa zvarite në për koridore, Medea u pikas nga Riki. Kush është aty, ndalo? Medea vrapoi dhe arriti në një qorsokak, duke u shndruar përsëri në një njeri.
Riki me zëmërim nxori shpatën për sulmuar me Dean. Ndalo, ajo është një shoqe, jo një ajdute. Le të shkojmë. Së pari të shpëtova, tani më shpëtove mua, një marrëveshje drejt. Se je këtu? Yllin të cilën jetoja ishte i kërcënuar nga keqbërësit, kështu që më duhet të gjeja një vend për të fshehur, dhe rastësisht e gjeta veten këtu. Nuk e dija që ishte kështjella jote. I prekur nga rrethanat e Medeas, Lia me pranoi ta linte të qëndronte. Dhe e çoi në një dhomë jashtëzakonisht të rregullt dhe me rroba të bukura. Askush nuk e përdor këtë dhomë? Kjo dhomë i përkiste një vajze që ishte e rëndësishme për mua, por ajo nuk është me ne. Misteri Lia mi të intrigoi dhe më shumë Medean, duke nxitur vendosmërinë e saj për të vjedhur zemrën e tij. Çdo ditë Medea ndiqte Liamin, duke përpjekur ta joshte atë, por Liami mbeti i paprekur. Një ditë Medea ndoqi Liamin te një varr dhe kurioziteti i saj e mori më të mirën. Ajo pa Liamin duke vendosur lule mbi varr dhe duke qarë. Doli se varri i përkiste gruas së ndjerë të Liamit, asaj që kishte ndruar jetë. Dhe dhoma në cilën qëndronte Medea ishte ku lexonin dhe luanin së bashku. Medea, papritur, ndjeu se veprimet e saj kishin humbur kuptimin e tyre. A është sjellja e ftohtë e Liamit për këtë arsye? Unë do të luaj melodinë që të pëlqen. Ndërsa flauti luante, Medea humbi kontrollin e trupit të saj. Ai nuk i u bind urdhrave të saj. Ishte forma e saj njerëzore duke u përdredhur. Medea ishte e tmerruar, sepse nëse kjo do të vazhdonte, ai do të zhndrohej plotësisht në një gjarpër. Më vjen keq. Në një distancë, të Riki i pati gjitha, qeshi dhe u largua. Të nesërmen, Riki dha Medeas një ftesë për një fest muzikore atë natë, duke shpresuar se ajo do të merrte pjesë. Nëse shkoj, mund të zbuloj formën time të vërtetë. Jam e zënë. Kjo mund t'i dere fundit që është Eliamin. Se kështu? Eja dhe zbuloje. Atë natë, Medea vendosi të shkonte në fest, e veshur me rrobat e gruas së ndjerë të Liamit, duke u dukur madhështore. Ndërsa ajo hyri në fest, Liami po përgatitej të kryente aktin e tij. Tingulli i flautit dhe muzika shoqëruese e mahnitën Medean, dhe ajo nuk mund të mos fillonte të kërcente. Medea u friksua dhe u përpoq të gjente një shpëtim. Mbyllni dyert. Medea nuk duroj dot më dhe u zhndrua në një gjarpër. Shkatroni për bindshin. Gjithçka që the ishte një gënjeshtër, apo jo? Liam, të lutem më dëgjo. Në fillim kisha në plan të të merja shpirtin, por pasi të qëndrova pranë dhe të njoha dashurinë që ke për gruan tënde të ndjerë, u qadur nga i synim. Leri marzit tënde. Medea nuk ishte zgjidhje tjetër veç se të luftonte. Liam i qëndroi aty duke par kaosin, duke kujtuar kohën që kaloi me Medean. Dhe e befas, ai erdhi në vete. Ndalo. Liam, ti je nanën e saj? Tani e tutje, froni do t'i jetë imi. Duke parë veprimet e Rikit, Medea u zemërua dhe më shumë. Ajo shkoi çmendurisht drejt Rikit. Liam, të lutem sjohu. Medea, më falë që kam qenë i ftoht me ty, sepse të dua. I solle një ndjenjë familiariteti dhe lumturie që e kisha humbur prej kaq shumë kohe, por për shkak se nuk doja të vuaja kur të dashuroja dikë tjetër, duhet të veproja në atë mënyrë. Medea derdhi gjithë shpirtin e saj në gojën e Liamit dhe trupi i tij filloi të shkëlqej. Plagët e tij u shëruan. Liami u shpëtua, por kjo do të thoshte gjithashtu se Medea nuk do të qëndronte më e bukur përjetësisht. Të dua jo për pamjen tënde. Medea shpërtheu në lot gëzimi. Që atëherë, perëndesha e gjarprimeve Medea dhe princi Liam sunduan së bashku mbretërinë dhe jetuan të lumtur për gjithmonë. Historia përfundon këtu, të lutem, kliko butonin abonimit në pradhat e vuaz për të zbuluar më shumë histori emocionuese dhe të bukura.